Për të buzëqeshur për para vajzës, është e rëndësishme kjo gjë. Do t'ja dalim, Anita. Nikol Dasi dhe sot për herë të parë do të pres flokët e mi. Që kur kam qenë bebe nuk i kam prer edhe mami i mërziti shumë. Sa herë që unë pria vetëm 1 cm floku. Prandaj unë sot do t'i pres me lejen e saj. Edhe jam shumë e gëzuar. Mirë pafshi. Çfarë do t'i thuash të gjithë njerëzve të cilët i kanë humbur flokët? Që mos u mërzisni asë njerë, sepse bukurinë e të regosilja. Ua tha e mënë të rije.